Planeti tjetër banohej nga një pianec. Kjo vizitë ishte e shkurtër, por megjithatë, ajo I shkaktoi princit të vogël një zymtësi të madhe. "Çfarë bën aty ti?" I tha ai pianecit që ishte shtrirë si I vdekur në mes të një grumbulli shishesh bosh dhe të një grumbulli shishesh të papira akoma. "Po pi," I tha pianeci me një pamje të zymt. "Përse pi?" e pyeti princi I vogël. "Për të harruar," u përgjigj pianeci. "E çfarë kërkon të harrosh?" kërkoi të dinte princi I vogël. "Të harroj se më vjen turp," tha pianeci duke ulur kokën. "Nga se ke turp?" ngulmoi princi I vogël që donte ta ndihmonte pianecin. "Turp nga e pira," përfundoi pianeci dhe u mbyll brenda vetes së tij I heshtur. Edhe princi I vogël iku I hutuar. "Si janë këta të rriturit kështu?" thoshte me vete ndërsa ikte tutje.